Prokuroria e Durrësit ka përfunduar hetimet e dërgoi për gjykim ish drejtorin e portit Eduard Ndreu, si dhe dy ish vartësit e tij, Mehmet Borshi dhe Agron Çopja, të akuzuar për shpërdorim detyre. Pas një hetimi të nisur në bazë të materialit të referuar nga ana e kontrollit të lartë të shtetit, rezultoi se tre ish zyrtarët i kanë shkaktuar shtetit një dëm rreth 22.8 milion euro dhe 260.000 euro. Ata janë kapur me shkelje ligjore në disa procedura të prokurimeve publike.